Jemi rikthyer pas publicitetit dhe gjatë publicitetit këtu në kuzhinën tonë çfarë nuk ndodh. Kemi një Alban që kërcen luga që e merr me ritëm pjesën e punës dhe sa mi bëhen punët kur ke muzikën edhe ke kërcimin. Le të jetë si të jetë, puna me këngë i kënë më shpejt. Kjo është poezie Moza Ahmeti dikur. Është vërtet. Çfarë gatuam tani në pjesë të dytë? Çfarë do shijojmë? Kemi gatuar dy recetat e para. Po ne nuk e duam një bukë ndjekur. Nuk e duam i buk. Por çfarë ke sot? E duam i buk. Se duam brumin. Se duam brumin. Përse më heq pasionin e të folurit. Kënaqësinë. Po pra po. Kemi një buk. Kemi një buk. Kemi një buk me ullinj, me salçiçe, që më shkon fiks fare edhe gogozharja. Okej, e shpjegoj. Po për të bërë këtë brumin çfarë më duhet? Po patjetër që më duhet majaja. Më duhet sheqeri. Që mua të më aktivizohen. Pra, buk me ullin, salcice dhe produktet. Dhe gogozhare. Edhe një lot uj, i përzijej. Që të aktivizohet majaja. Që të aktivizohet. Po. Mua nuk më duhet dhe një aktivizim, sepse buk do bëj. Por, ju dhe shumë mirë. O, Niki, është e dytë herë që unë të ndërpreva. Larmishmëri, jo, më falë të ndërpresun, po mezi po presë të them këtoj që nga gjithë larmishmëria që kompania Fix në ofron në shpërtën tonë, ne kemi zgjedhur të preferuarat e gjithë familjes faktikisht, salçiçet e pulës për të realizuar dhe gatuar këtë buk fantastike. Them fantastike sepse e tillë nga ka dalë, sepse Albana nuk na e lë pezull dhe të presim derisa të piqet, po e ka përgatitur një më herët dhe gjithmonë unë jam ajo që i zbuloj këto surprizat e mësaja. Po mirë bën, po mirë bën. Tani, çfarë dua të them? Sepse ju e dini që prej më shumë se një viti e gjysëm, kompania Fix ka ardhur në treg me logo të re, një investim serioz i madh ndër më të mira dhe më investimet më të mëdha në tregun shqiptar, përsa i takon kësaj lloj sipërmarrjeje, dhe pikërisht ky identitet apo i ndryshuar që vjen i ri prej më shumë se një viti e gjysëm, sigurisht është një nga investimet më të mëdha të kompanisë. Këto janë produktet të cilat ne kemi në shport, në çdo supermarket do të gjeni një larmishmëri të madhe. Sa dini ju se çfarë pune bëhet për të sjellë në tryezën tuaj një produkt fantastik, të shishëm, edhe që mund të përdoret në çdo tryezë? Atëherë do të na besoni dhe ne pse e kemi këtë partner kaq të rëndësishëm në kuzhinën tonë. Paketimet sigurisht kanë këtë identitetin e ri, këtë paketimin serioz me karton, por edhe në vakum dhe paketimet e mëparshme dhe ajo çka e karakterizon më së miri këtë kompani, pra kompaninë Fix, është që çdo produkt ka shije unike. Kjo vjen për shkak të erëzave të reja që përdoren në secilin produkt. Pra, si ka salçiçet e dhis, apo panceta e tymosur, apo kremviçe e tymosur, fiks sugjuk, fiks i qëmoti, ungarezi krudo, kremviçet e pulës, të gjitha kanë shije unike. Kalojmë nga një produkt tjetri dhe na duket produkt të rësish i ri, sepse na ndodh që shpeshherë në kompani të ndryshme konsumojmë çfarë lloj produkti në atë shportën e tyre dhe produkti është i njëjtë. Po nga njëri produkt tek tjetri shija është e ndryshme. Kjo e veçon kompaninë përveç investimit dhe implementimit të sistemit gjerman që kjo kompani ka investuar në mënyrë që ta bëjë këtë produkt të duhurin në tryezën tonë. Dhe Albana na sill pastaj recetat e duhura, shinë e duhur. Unë sill, po problemi është që o do marrësh pozicion tani në emision ose nuk e merr më. Sepse djali që kam përballë më bën shenja për të qeshur dhe unë nuk e marr dot me seriozitet gjendjen. Dhe plasë duke marrë sy të poshtë. E keni bërë dhe këtë çunë? Patjetër që po. Po normal, kur ti je pa punë që unë flas për një kompani, për një partner, s'ke çfarë bësh, do shqyr që të bëjmë për të qeshur dhe ja të marrin qendrën serioz. Bravo çunë. Bëheni këtë shpeshherë dhe me mua. Okej, okay. Tani, produktet e bukës i tham. Kemi të hapur, salçiçet e pulës, sepse nuk në arrihet, gjithmonë kujdesemi për vetën gjatë publicitetit. Po, dhe si mund t'i rezistosh, unë e them vazhdimisht, një produkti të këndshëm, të mirë dhe plot shije. Shofi pra gramaturat, ju lutem në ekran, në recetën tonë me gramaturat përkatëse, të bukës, me ullin dhe speca të kuqë. 2 gota e gjysëm jetërgjia, ju lutem ma fokusoni pak Albanën se është duke konsumuar sa qiqe. 1 gjysëm aja e thatë, sheqer, krip, ullinj, speca gogozhare dhe salçiçe pule. Dhe kam një partnere tjetër në kraj që sa ka në një publicitet apo në një recet në ekran, sa lupse që i e bërë kohët e fundit. A, ju që do me hish një bukën e gojës, nuk e di. Jo, këtë bukën që po e gatuan sot... Po të pak të njot fiksit. Njot të fiksit, apsishtë. Pra, salçitet i ke prerë në copëzat të vogla.
duhet e tillë. Pa formë. Jo në rrath, pa formë. Nuk duhet i kaloj. Në format të rregullta. Ta marrim çik seriozisht recetën. Është një recetë shumë e këndshme. Bukë gjell themi? Pra, po, patjetër me vete, japim fëmijëve me vete në çantën e shkollës, një alternativë, një sugjerim. Shumë i këndshëm. Niki këto i heqim. Edhe këtë pjesën tjetër un po e bëj. Një tjetër. Ja, këtë po e bëj atë që kam në dorë. Pra, pasi kemi hapur paketimin, fiksi na sugjeron që të përdoret brenda 4 ditëve dhe duke ruajtur më së miri në frigorifer. Sikundër kemi vepruar dhe ne. Këtë këtu. Atëherë, e kemi kaluar të gjithë. Në prerje, po, e kam shtuar kripën. Pra, mua më duhet të shoh bukën që të ndihet, që të ndihet shija. Mua më duhet që të ndihet shija. Pra, bëm gati salçiçet, kemi gogozhare të prera, ullin të prerë në unaza, ullin të mbushur. Si të doni, unë kam zgjedhur ullin që ka gjënë sërish me gogozhare. Me që jam në tematikën e gogozhares, pse jo? Me atë aciditetin, me atë... Pse jo, dhe unë mos së zgjedh të njëjtën gjë. Ke këtu bukën dhe hollon pak majan me ujë dhe me sheqer, sepse dihet që majaja kërkon pak sheqer në mënyrë që të aktivizohet, të rritet volumi, sepse majaja çfarë është? Është kërpudhë dhe kërpudha ka si ushqim mbas të saj të ëmblën. Duke shtuar në sheqerin, ushqehet kërpudha dhe rritet volumi. Pra një logjikë e thjeshtë e asaj çfarë ndodh kur përdorim majan në gatimet tona. Dhe nga ky brum, ju shumë i mund të veçoni majan e ardhur, që mos keni më nevojë. Patjetër, në një kavanoz me kabak, ju e mbani gjatë ose në frigorifer, ose në frigorifer. Po, ose në frigorifer e mbani në ngrirje. Dhe e përdorni në gatimin e radhës, në bukën apo kulaçin, nëse le që kulaçi nuk fryhet se. Jo, kulaçin e na duhet është soda që ne vendosim në kulaç, kurse te buka ne vendosim majan. Majan e that ose majan e but. Shumë shumë mirë majaja që quhet brumi i ardhur që ne e kemi lënë. E mirë është pak e thartuar, është shumë shumë e mirë. Pra jep unë kërë e gatuaj në shpi, e lë pak të më thartohet, faktikisht. Më pëlqen ajo shije. Pra, e zumë brumin dhe do të punohet mirë e mirë. Do të vendosim në një tepsi, besoj, apo? Pra, të kësa unë të zë brumin. Në tenxhere do të vendosim brumin? Pa tjetër në tenxhere. Në tenxhere, që të vitë, fryet. Sa herë do të punoj? Unë do të punoj tani gjatë, dhe më duhet qëfarë, më duhet një brumë gjitësë, më duhet një brumë gjitës. Pra, pasi brumit të vi herën e parë që të alëm një orë ndoshta, në temperaturë të ambientit të ngrotë, më pas e punojmë sërish. Po. Pas një orë e punojmë sërish, si që zëmë bukën dhe më pas do të ambulojmë, do të ambushim, si të thuash, me produktet që thamë, me gogozharen, me salqicet e pulës nga fix. I vendosë në brumë. Ka dy alternativa. Bukën tjetër që unë e kam bërë. Buka tjetër... E kam hapur petë, e kam hapur petë, dhe e kam mbushur. Pasi erdi, pasi kaloi procesin e parë. Kurse këtu, unë duhet të jap alternativ tjetër. Që të dali... E qullëm duhet, në gjithse. Në gjithse më duhet. Me të mbaruar pikërish këtë? Këtu vetëm më vendos një letër. Një letër pjekje. Sepse nuk duhet ta lëviz fare. Dhe del kjo ngjyra e këndshme e gogozhares. Do marri një volum, për një orë do marri dyfishohet volumi. Dhe në që kemi pastaj me letër? Shumë shumë mirë. Do të shtoj akoma shije në intensive të salqyqës. Janë salqyqe pule, nuk kanë ndyrë, erëzat janë ashtë të duhura, sa shkojnë mësë miri me ullin dhe me gogozharen. Pra, një brumi qullë dhe një gjithës. Po, po, të gjithë masën do të ashtoj, dhe këtu bëj këtë mbështjeljen. Gjithë masë do të vendosi të të nxere, do të vidë të fryhe, do të pjekim, do të shiojmë. Do të shiojmë në fakt pa e treguar gjithë procesin e ardhjes së brumit, të punimit për së dyti dhe të pjekje, sepse e kemi pjekur një më herët, gjithmonë për të asjel të kju sa më afer edhe të përfunduar. Por ndërko, do doja të ledzonim edhe një herë tani listën e produkteve të bukës tonë. Është gati. Bukë me ullin dhe specat të kuqë.
2 gota e gjysëm me miell, 1 luk e gjysëm çaj maja e that, 1 luk çaj sheqer, 1 luk çaj krip, ullinj pa bërtham, speca gogozhare dhe salçiçe pule fix. Pra, të gjitha produktet i bashkuam me njëra tjetrën, zum fillimisht brumin, duke përdorur majan me sheqerin dhe me pak ujë të vakët, në mënyrë që të aktivizohet, si që veproni gjithmonë ju anvisa për zënjen e brumit të bukës. Treshije kombinuam salçiçet fix të pulës dhe gogozharin bashkë me ullin të prera në unazat vogla. Një shije shumë e mirë. Tani jemi gati të sjellim bukën që është bërë aq mirë? Patjetër. Ja, punojmë këtu pinjan këtë që të na vit, vendos dhe kapakun. Dhe ne do të jemi të kujdesshëm që të ndjekim hapasapi. Po, e mira është, siç e kemi këtu të vendosur, e lëmë në një nxehtësi që është në sop të ndjetur ku ne e kemi fikur. Dhe rezultati përfundimtar është ky. Shumë e mirë duket, a? Po. Dhe vjen një aromë fantastike, një aromë shumë e mirë. Me letrën, dalë të largojmë këtu. Të pjekje, që folëm ja. Pak më herët. Ja. Kjo është rezultat të se pak të nga nga tjetër, se më pëllë që ka më shumë. Me largojmë, me largojmë, me largojmë, me largojmë letrën. Qëfar buke Albana? Qëfar buke e mirë? Kjo është buk dhe dashuri, buk dhe përkushtim. Të kështë e qua jo. Dhe të ndajmë këtë, të shiojmë pak të më? Po ti të që po më. Tani këtë pyet. Këtë pyet. Po se provova me një luk tjetër, nuk duron një supë të gatuem sot. Po, po. Kalojmë edhe tek supa sot, e ka lëshuar komplet gjithë energjinë këtu në Reze Dielli. Janë hapur qejt sot, kanë dhënë energji pozitive shumë. Plot receta të mira. Atëherë. Pra, do marrim dhe recetën tjetër. Po, ndajmë edhe bukën një thik me shar ndoshta dhe është e dura ose mund ta ndajmë edhe largojmë të japun thikën, edhe thikën po deshet ta jap. Domethënë, unë të isha vetëm pa që në kamerë nuk të kisha nevojë fare për thikë. Po ne vetëm jemi, po ne vetëm jemi, kush tha? Ne jemi me gjithë familjen. Ne jemi, ah bravo, ne jemi një nga ato anvisat që kur e gatuan nuk durojnë dot dhe fusin një kore. Shko ma jep një thikë njëherë ti jemi të jap. Ja një sekond, ja një sekond, një sekond. Ma jep më një thikë. Ja, kemi aty një sharë. Alo, këto këtu, ti e prej të marë produkt, si të duash ti? Të në mes, të ndaj në mes. Si të duash ti? Aj, të ndaj këtu në mes. Se të duat të shikoj, jo shtresat, por mbushjen. 1, 2, 3, e ndava. Shpjekur një buke butë, si sfringjer, shifeni? Shumë e kam shumë. Pa tjetër. Pra, shiko si duken, shi si duken këtu, shtresat, unë thash e kam hapur, me niki. Pra, për të treguar se sa e butë është. Ta provoj pak Albana se... Atëhere, shiko? Shiko. Sa e mirë. Ka për të gjithë. Si fokace. Fokace? Kjo është bukë fokace. Pra, kjo është bukë fokace e recetës sërish italiane. Po, guzhina nuk ka kufi. Pra, kjo është bukë që është fokace italiane. Edhe mos thjesht e shumë sepse asnjë nuk ja për të provuar. Shumë e shishme. Shumë e shishme. Ja, nuk doni ta merrni një? Hajde, më hajdeni. Hajde merreni, provojeni. Hajde visi. Jo, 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 hajde, nuk duan. Janë të nxehta. Janë në orar të punës, nuk duan. Harova thonë që jemi. Sa të mbaron dhe ne vjen në punë, shikon? Harova. Më e pak. Harova. Pregatin. Po, patjetër.